Bi 90% e qytetarve të bashkimit e Europianë mbështesin dimën humanitare për Ukrajinën. 88% e tyre mbështesin në strhimin e qytetarve Ukrajinas që ikin nga lufta, ndërsa 77% mbështesin sankcionet ekonomike të vendosura ndaj Rusis. Këto janë gjetjet e anketës Eurobarometrit të Agencis Europiane, për hulumtimin e opinionit publik e cila është publikuar të inten nga Komisioni Europian. Duhet të kemi dhe grafikat e uh, këti e gjetjeve të eurobarometrit si pas kësaj matje 65% të anketuarave i mbështesin investimet e bashkimit Europian për furnizimin e Ukrajinës me pajisje dhe armatime ushtarake. Lufta në Ukrajinë ka ndikuar edhe në rritjene e mbështetjes së qytetarve, për politikat e përbashta europiane të mbrojtjes dhe siguris. Këtë e mbështesin 77% e qytetarve, një rritje prej 16% në krasim me anketën e njëjtë të zhvilluar gjatë verës së vitit të kaluar. Po ashtu, 84% e qytetarve të vëndeve antare të blokut mbështesin tranzicionin energjitik për zvoglimin e varsis nga gazi rusë. Pushtimi rusi Ukrajinës që nisi me 24 shkur të 2022 është një prej konflikteve më vdekje prurse në Europë që nga lufta e dytë botrore. Po ashtu, ka shkaktuar konfrontime më të madhë mes Moskës dhe përëndimit që prej krizës e raketave Kubane të vitit 1962 kur bashkimi sovjetik dhe shtetit dhe bashkora ishin afer një lufte bërthamore. Presidenti Rus Vladimir Putin këtë e quan luftën si operacion special ushtarak për të qmilitarizuar Ukrajinë në operacion që si pas Putin do të vëzhdoj. Përëndimi është përgjigjur ndaj Rusis duke goditur ekonomin e këti vëndi me sankcionet të ashpra.